këtë plasmin e këtë temë, mos ju him edhe në hak gjinisë femërore, që mos filojmë shkakatin e shqip folsave, islamofobave, që ju e kini diskriminu grujen, e kini lanë pa mësem, e kini lanë pa arsimim, pa studim, po a, ndëgjë. Aisha radhiyallahu anha, Allah qoftë e kënaqur me ta, që rritë shtëpinë e pejgamberit alayhis salam, është prej atyre dietarëve që llogaritet që më shumë ti ka transmetuar hadithe, e sidomos në çështjen e mirathit, trashëgimis, sahabët kanë shku dhe janë këshillu me Aishën radiallahu anha. Pra Aisha ka qenë dietare dhe është dietare këti umeti, që na shumë një pjesë të madhe të fesë e ka shpjegue Aisha, Allahu qoftë e kënaqur me ta.